8 trajnier të ndërruar në këto 8 javë. Dhe 10 javë, 10. E nisim bashk. Histori shqiptare. I fundit është histori shqiptare, keni pa të emisionin. Shiko, realiteti shqiptar nuk mund shputet as futbolli, as i loj gjoje, mërë në shqyqërisë tonë. Sepse njerëzit kanë një profesion, për në fund fari, mërë në shqyqërisë, mërë në familjes, çdo gjë reflektohet në punë, konkretisht në futbol. Kjo që ka ndodhur këtë radhë, do të ka qenë ekstreme, se ka shumë prajsa më menon. Shumë lëvizje. Edhe, po i ndodhë gjithve, është pak e vështirë të thush kishin drejt apo s'kishin drejt. Sepse, unë mendoj për, dhe më ndonë të aflatë shpesë, se kam i qikë probleme, dhe të aflatë qikë më avashe më i qarë, po dhe më ndonë mos i marë kohë. Shiko, në një kampionat bëhet analiza në fund, po është biznes, është ekonomi tregu. Zakonisht klubet nuk kanë durimin e dur për të asho. Po kaq herët, ti nuk mund t'i bësh analizë një trajneri në 2 javë, në 3 javë, në 4 javë, qoftë 7 javë. Durimi duhet të ishte më i madh. Unë nuk e di çka ka ndodhur në fakt, të paktën me Memelin në fund, sepse Memeli kishte çik ditë të fundit ishte më i diskutuar, po çiko Shkodra Miloti është Shkodran dhe ka luajtur edhe një shumë mirë, ka qenë edhe 10 pjesë. Kisha i shok të imi, një mik të imi që do të sponsorizote, të investote dikur në futbol. Edhe në andrët e ti kishte përcaktu Shkodrën. Si shte Shkodran? Unë i thash një gjo, Marubi, Kalaja, stadiumi, është shumë shtirë të hysh atje. E pare e banxhi, po Shkodranet është shumë shtirë t'i bësh për vete. Në qo si nuk i bë për vete, po i dele dhe kundra, ose nuk i e pjesë e kulturës të atyre, nuk i kopton dot, e ke jetën shumë shkurtë. Pse dekurajove? Urdhëro? Pse dekurajove? Jo, unë jam më mundu. Ti do të shpëtove ato. Jo. Unë mundoj me qenë i drejt për drejt sepse është desha nga smuty. Do të më rrit vlerë Shkodrës. Do thosh Shkodra mund të ketë 100 mijë halle, po i thash tre gjëra që unë i di. Marubi e qartë. Kalaja Shkodrës ashtu si është, nuk e merr dot njerëj, edhe futbollin e Shkodrës. Mund vinë sponsor, mund vinë presidentët që kam shumë respekt që investojnë me këtë. E ka pron. Është shumë. Por të kthehem shumë shpejt edhe do ashtu. Trajnerët përgjithësi në Shqipëri gjithmonë shkojnë dalin nga largohen nga një ekip duke dyshuar te vetja. Gjithmonë në Shqipëri në 5-6 javë thonë e bora mirë se bëra. Është e pamundur të bësh mirë nëse ti nuk jep kohën. Një projekt shumë kohë shkurt ashtu. Në kohën e duhur. Po këtë kohë duhur asnjëherë se kanë garantuar mos për sa kohë, nuk ka njëri që thotë një gjë. Ti dhe javën e 7 rriqet, është e pamundur. Po shkinimi më i madh për themun, paktën nga eksperjenca. Cili është shkinimi më? Nuk zhgënjesh nga rezultati jot, sepse ti ke kohë për të korrigjuar nëse ti ke mundësi. Ti zhgënjesh nga bashkëpunimi. Nuk ka gjë më të tmerrshme. Ti ke marrë një staf, se trajnerët marrin stafin teknik, ata e zgjedhin. Në rastet ralla, çdo klub e do një të besueshëm të shtëpisë që thon ato kjo xhuni jon, ai nuk dihet se si përdoret ose është pozitiv, nuk mund të hyjë në ato sepse është gjynaf të rëndosh diko. Po s'ka gjë më të mëshme që ti ke marrë një projekt, edhe rastin me mailit, po edhe rastin i qofti trajnerit italian ose dikuj tjetër. Të ndryshon sjellja dhe reagimi ka shiteje kur ke marrë një projekt, ti ke përzjedh, e do kohën tate, dhe asnjës merë përgjithsi. Në moment që ti gjëra shkojnë keq, çdo gjë i faturohet trajnerit. Këtu ka, unë personalisht mendoj, presidentët nuk janë shumë lidhur me shumë me trajnerë direkt. Raste të rralla ka trajnerë që afrohet, unë se më afru kur. Jo se s'kam pas respekt, se unë i respektoj. Kështi le punës të në listë, në ta njofim pakash. Por, ata që janë ndërmjetës, ata që janë nuk dhe janë profesionista, a kanë dëshirën të i bëjnë qefin presidentit, të rëndojnë tjetërin, edhe mos më qenë teknik. Strukturët e klubit kanë specialist, por nuk formu drejtore teknike, mërë në klubëve, edhe do nuk dhe e zjasë. Mm-hmm. Që kur të merë një vendim për Skënderin, teknikisht, për një letarë, të jenë 6-7 veta, unë nga boj, që ose jenë tek pull, pa tjetër se nuk jam njëri u perfekt, po që ose ne shojmë diska, e analizojmë 7 javët, një ndeshë 9 minuta, dhe jemi 6 vete specialista, me dëshirën e mirë për të korrigju, gjithë marrin nga i pjesë. Këtu ndodhë diçka. E hanë trajneri i parë, ata që i kanë dimu, ose kanë, ju kanë, nuk janë, jenë pak falsivitet. Ata rrinë punë, të tjerë tikin. Nuk është vetë më rasti
i këti viti, po vazhdimisht ndodh kjo. E kjo do të korrigjohet, po kjo bëhet vetëm i gjo. Trajnerat du të luftojnë për drejtën e tyre. Që pra, kjo është? E gjithë thonë që unë kam drejt, po e drejta vetëm që ose luftojnë. E luftojnë, ma disha, mi vu pikat një, në vi, kur të bësh kontratën, kur të bësh dojgjo, pse edhe, pse vinë të hujtë këtu edhe vinë edhe nga një lojër, nga vinë edhe me një avokat. Mm-hmm. Nuk ikin ata. Kanë më të qartë, e kanë më profesionistë. Ata fundin stemin, bëjnë së kur jam lidhë, njo e fundin se është shumë qesha, për të qeshë. Kisha një Serb, s'kisha si gjo me Serbin, e gjetë aty të Parizani, u shtirë të video analist, e pash më të arshysh me një qonë nga Shqipëria, i rritu të Parizani, të mërë të aji atë pjesë,